Jemi rikthyer sërish në 21 gradë nga lidhja me Robin që patëm prej Firenzës, veç e zbuloi mysafirin ton, i cili është një rob tjetër, Robert Berisha. Mirë se erdhe. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Qysh jet? Në stres. Ku ketë ku m'haru. Zakonisht ju thëmë nitet për para me m'lajmrua, dhe nësës jem shumë i sakt vërë dhe gjithmoni ku kritiku ata që vonohën. Sot më ka ndodhë në dy takime. Kur shysh nuk jam. Mirë, mirë, falenderit. No, e pak i lodhën prej dollëtimeve, koncerteve, po mirë, mashallah. Ajo është e rëndësishme. Na veç e bënëm një fotografi cilën po du me postu tash edhe në Instagramin tem edhe të emisionit, njërë se njerë që po na shojnë tash munden edhe me komentu diçka ose edhe me bundë një pytje pse ju. Për ndryshe tha që i lodhën, të kemi po sektoretet sociale tash po na mundësojnë me po vendodhjen e gjithë se cilit angazhimet edhe krejt ke pas kogja shumë lëvizje këtë sezon. Ka përfundu apo edhe pak? Jo, edhe pak, edhe pse sezon ma të shkurt nuk ka pas. Apo, a? Qëto mua bete ndigjon të pronar të klubeve, diskotekave, edhe në të kolegëve, po. Si, si, vjetë. Edhe e nërë dhunë edhe po shkojnë herët, a dhe? Qka po ndohë kështë? Mirë që po vinë, në i kësha falenderu, kështu publikisht për mes televizionit në stene, kretë grybe qartë, kretë ata që vinë këtu, edhe nuk pritojnë me tënë ato kolonane për kufine e me normal Kosova, Zvicre, Gjermanie, Evropë, së më të mu bo. Shumë falimderit që vini edhe hargjoni pare këtu i një mëni Kosovës, mësë në lorë zoti pa juve. Që kaqë? Shumë mesaj dhe mirë. Kese kove të fundit gogja ka pas shkrime për këto loj pak nacit ndaj pjesës tonë, se jam pjesë e jona dhe ata gyrbeqarë ose shqiptarë që jetojnë në diasporë. Po thu që mirë ka qenë, pak e shkurt, po gjithësëse ku ke qenë ma aktiv, në përklabe, a ke pasë dhe dosma, mramje, që shka shku? Pak dosma, ma shumë mramje, krasim e vitin e kalium, shumë a mirë është, dhe shpresoj që vitin tjetër vit shkon të rritë puna, edhe pse ka ramje të zhanrit folk populores, ne për këto diskotekat tona, gjëndrimi gjeneratave, po marim ma shumë hip-hop, R&B, po nuk është kaqë. A për duket në regull që kjo ramje, a ndën që është arsyshme? A din qysh për para, janë majtë më ramjet ma shumë jashtë tash, këto që një 3-4 vera kanë qërë diskoteka në gjithë dëtë qytetë Kosovës, dhe diskoteka shumë të mira, me investimet mlaja. Për para jashtë, gjithë qysh është dosh me kone dhe një kanëtari muzikës populore, se të përmalume në muzikë populore, normal që në kone ato tekstet me kongë grybet qarve, me sësena kështu që pak ritmike. Tash, gjeneratat ka ndru edhe shia ndrën. Po, normal. Me gjeneratat të reja, normal që pëndrën edhe shia, kështu që në regull është, nëse na edhe kolegët e mitë muzikës populore duhe me majtë edhe mramje e rinore, edhe dasma, atëre du të me punu pak ma shumë edhe me bo bashkëpunime me të kanktarë të muzikës bavitës ose hip-hop, R&B, pop, që apo dio, ne? Që me mujtë mu bo një farë karambulli, atë. Që është të? Një farë gërshretimi i këtyre zhanreve muzikore. Për dalim prej sezonës të kalume, normalisht se veç shkon t'ju rritë puna vazhdimisht edhe njerëzit t'ju e kuptu sa ose publiku të e kuptu sa mirë kënën ose kangë që i këndonë edhe e repertuarin që e ki. Më duket këtë vetë ke qëndru ka gja mirë me qëto datat ashtë që po thuhet. A ke pas në një prej kërkesave që dyqme cilë nuk i ki pranu se zakonisht jo një apo ma te për artista me një mramje, ka edhe raste kër është vesh dikush. Kemi pa disa vende ke qenë edhe me në orën bashkë. Po, kanga jo në projekti që e patëm bashkë, dulë shumë vonë. Zakonisht du të me dalë pak ma herët që me pas ko një mujë, dy mujë minimum me ndëgju njerëst edhe datatve që mbo shumë ma herët për këtë artistat rezervohen shumë ma herët gjatë dimnit e ndjesht për verë. Kështu që s'kemi pas shumë mramje bashkë, po qëto ka fundi i patëm. Edhe mirë kemi kalu, mirë nga kam pritë kangën. Në ora që ti minjer projekt tjetër me Gjikon, është shumë kohë e shkurt. Po s'ki dhëtë dhvyn me pas program, me pas
minutor, që thënë, so minuta kënën të bëjmë të pronot. E kam pak ma problem këtë playbackut. Du të me posë kongë non stop treja me qitë, që me posë minutor ma shumë edhe program ma shumë. Po kërkesa ku më posë për shemëll për dosma vetë me mojë dosma në si vjetës ku më pranu. Ku më pranu vetë me shku si mësafir special. Pas premjes tortës, me qatë reportuar që i kom, se nuk jo mi pregaditën s'ku më qenë për si vjetë. Vitin tjetër, s'ko me posë problem, muj me shku dhe vetë me mojtë një dorsëm. Oke, ata që përna shruajnë e din që prej vitjetarë shumë Robertin unden me e thirë, sigurisht e ke bu planifikimin edhe për ekipin, orkestrën edhe që qka kjetër. Po, kretje, planet edhe një album në 7 orë, ose ta shumë fillim të torit, një album me kong live, me kong të këndu me kongëtarëve tjere, se njës nuk përdi në alas që ka kënën Roberti, që fa repertuari ka Roberti, edhe... Kështu që me imbajt pak të informu për këtë pjesë. Okej, të lasim pak për kongën me Norën, është një prej pyetjeve që para se me bukët kongë, është një prej pyetjeve ma të shpeshta që të është bo edhe ty edhe Norës, kur për bëni kongë bashkë. Po. Edhe erdhët me bashkëpunim, por erdhët një mënyrë shumë të zëtshme, edhe me një mini video që nuk u zbuloj ke në fillim se kush është bashkëpunëtori në kongën e Norës, mandej dole dhe konga. Pse më vendosët që kjo është momenti vendimtar ose i duhone për këtë kongë? Po e kemi thonë disa herë, me mos mu kërë më kanë pytë, në ashtë onë e më posë qefë sa ma shpet me lansu një kongë se për me më ndihmu, faktikisht mu, se Nora është që 14 vjetë në skenë dhe ka ma të lehtë me depërtu dhe me pasë më rami e ma shumë, po. Shatë si u konë që më qenë se i kanë kjerët e mira, i dhe këtë. S'kemi pasë ndo një kongë të mirë, s'na u ka ofru. Për para u afreshën kongë pri kompozitorve, të ka thijin telefon, e kom një kongë për ty, për stilin tënë. Ta është po du të vetë një gra kësaj pune, mi shku kompozitorën, mi shumë tirë tekst shkrustë. Edhe është pak ma problem se për para. E ka bo një njërë, e ka bo një kongë. Ta është 4-5 durë aty, sa bitin e ka bo dikush, vokali u inqizu të një tjetër studio, adin shumë është ma problematike. 4-5-10 e bojnë tekstin. Edhe në ka ofru, mu më ka ofru prej dy djeme që kësha pas qefmi përshëndet për mes televizionit ju, si së më ka ra me qenë mësafer të ju, prej që ka dalë konga, Fisje dhe Edoni, dy quna shumë të talentuar, e i përshëndes dhe e falindrej që ma kanë ofru që atë refren. Edhe më ndej, si refren në ka pëlqy, edhe kada kadale në kam punu, strofën teme kam punu, e ka bo Vigani, i Kejosave, edhe strofën e Norës e ka bo Seveni, Nora një bregj, era në kam dihmu në tekst, kështu që edhe të në kohën kemi qenë si dyshim të, dinë se është, jemi bure gru, edhe projekti i para, dinë edhe është pak një farë frigja, dinë që ka po qeta, ka mu pëlqy, edhe shumë një që u pëlqy. Adin, këtë për i për, s'ka nevoj pytje me shtutë e që në këtë për i për i për. Po u pëlqy edhe komente kemi marrë të mira dhe për kolegve, që se kom prit, po më karë shumë mira, adin. Kanë qeni kongë që u pëlqy për një me shumë, po e kuptushme edhe kjo frika me qenë se për të regon. Po normal, adin, se s'po din a pja që lojme, dhëtë me qenë shumë e mirë, s'o në thonë që ka qenë shumë e mirë, dhe është aftarë më. E po, jeni bu bashkë, kështu që i përmendë dhe emrat, jo në disa prej njerëzve matë mirë në industrinë e muzikës, Vigani, Eram, Mosklasim, Seveni, po ashtu për tekste, krejtë këto. Kështu që normal që finalizimi ka pas me dojtë qështuat. Duhet është problem me bu, duhet jo shumë problem mu, mësë është femën, moshkull, punë tonaliteti, punë vi, dhe dinë sa ki drejtë me shkuam bitë të son nalë për femën, sa poshtë për moshkull, kështu që nësaj që... Në trego pak për gjërimet e klipit, a keni heq për lokacionin ose për idejnë e videoklipit? Ja kemi besu intermedies edhe ata i kanë gjithë krejt lokacionet. Normal me ndihmën e Norës me ide. Zakonisht Nora ju tregon shumë a herët adin, këqyre që to, këqyre që videoklip, veç mu inspiru jo me vijem. Edhe ju ka përqy dhe atynve idejt e Norës, edhe ata e në marrë me këtë punë, edhe ideja aty me ka qenë që me metë kështu si surprizë, edhe mos më udi deri në fund, se normal që në konë dhe du mua beti që ka me dalë në Nora me kongë me Gjikon, edhe në bashkërin me Gjikon, kështu që ja kemi lanë pak si që ashtu,
Kërë kanë qenë këto idete e intermedjes. Unë me nëzëspit që a me lansu, asë që jo morë që më buat me të sene. Mirë, kryesorja, se po them prapë, si përfundim ka dojli mirë, pre njerëzve është pëlqyë, dhe kësha preferu para se me vazhdu më ndej me folë për kongën tjetër tre që e pune, ta shojim kongën me Norën dhe videoklipin e më ndej këthejme prapë së bja. Ok. Se më bloni nëtë, unë me ty kanë të fatë, unë nga fërë shumë, edhe ti si ju. Sërishë në studio, nda që bashkë punimin mes Robertit dhe Norës që erdi gjatë muajit korek, por që të dy vazhdojnë me projektet e tyre, Nora vazhdoj bashkë punimin që rëzultoj shumë i sukseshëm bashkë me Gjikon, ndërsa Robertit erdi vetëm me Margaritën. Margarita ke ka nga që doli me njëherë pas bashkë punimit me Norën, e ke pas gati edhe këto, a ka qeli planifiku me bashkë në këtë ko, apo? Ma herët. Halo, ma herët. Po, në si i rinë këtë punë, më thanë, s'kin, atin sështë mirë në ashta me lansumin e herë. Atin leja pak një kohë në të mdëgjohët kjo kongë. Thosh, po, a, thosh, anë ura me Gjikon me njerë mas një ome me qitë kongën, une me pritë. Po, thash, vonë, jënë dalë, të dyja të ndalë vonë, u doshtë me qitën në majnë, që shorë maksimume, atin, po s'ka lidhje. Me njerë mas gjirimeve të projektit bashkë që patë me Norën, kom gjiru këtë kongën. Kom pas këndume, vetëm videoklipin se pa ta bo, kështu që i erë koha dhe me lansua dhe këto, një kongë e lezeqme, tekstin e Arsim Bunjakut, tha, te bojmë a je i pajtimit, të nëshirë e i tomorit. Tha, je i pajtimit me bo me naj emën të femnave. Ka posë shumë kongë. Magdalena e... Qa po dyjnë e plët kongë kongë kështu me emnat femnave. Edhe Margarita pak emën të latino e ka dhe shqiptare. Si ma ka përmenë Margarita, thash. Minjerë më ka ronë menë me budi që ka kështu në spot, se minjerë kanë me thonë, edhe më kanë shkryt plët gazetarë. Së na ke lonë kur gjo me të shkryt me thonë, kur shok kjo, tash Margarita, kush është Margarita, kujti këndën Roberti. Njerë dësha me qitë një Margarit, kështu tu pi Margarita, dhe në se këse pi kërë dhe është pizë Margarita. Ka qenë pak si interesant, si fani. Qështu, kina i pyët jetë jetër. Kina i pyët jetë jetër se këto e kryta. Interesant edhe për një me, sa bësh, kër e shë e klipin, pa mjetë parë edhe për cilë dhe në qatë unë minuta, për bësh gati që po thute me bu një lajmë ose me pyët vetën, se a ka diqka, kush është kjo Margarita, edhe mandej ideja shumë e mirë për pizën. Ka pas me qenë në fundë, e kur e nëzeri pizën, të ankonën videoklip i këthena mrapa në refren non-stop me ty Margarita, mrapa së është kërkush. Edhe me qenë dikush nuk është e këzaj kikerezi i kjeri vogël, më posë shumë komente, shumë konga e mirë, po shpirtin akfute me qatë kërë. Edhe kështë e në qarë kërë, të vëllim. Edhe në fund këm posë me nëzeri pizën, edhe audio muni mua beti em, tu i thonë ati Sinanit Kajtazit që e pata Musafirë në Kongë, me klarinet. Mi thonë, Sinan, njofto me Margaritën, kjo është Margarita, dhe me marrë me Margaritën. Alim, po nuk realizu, nuk dul mirë, adin, edhe thash me he krejtë. Kështu që, diku, 100% e shumice e kanë marrë vesh, e kanë kuptu mesajin, adin. E kuptu shme mo. Qa jo, me Margaritën në fund, që kanë dohë dhe? Me Margaritën... Sigur është u fshi krejt prej te edhe Sinanit, gjatë gjirime? Gjatë gjirime nuk u fshi, po kure e poshën e si të montume, nuk më pëlqej. U fshi, po mendoj me hongë. A, bo, ajo pizza u fshi krejt, po. Edhe normal që unë i ku më këndu krejt aty me vajzave që ka nëmin Margarita, po ajo pizza e ka gjithë dhenin e vetë aty pjesë e videoklimit. Qështë në komitet e rita është njerëzve për kongën? Të mira, normal, krasim me videoklipin edhe projektin e menorën që e patëm, ajo është tjetër zhondrë edhe është investim maj malë. Këto kongë që i kom i bu une në tardëmën, me qenë kongë të lezeshme, mu pëlqy, nuk investoj shumë në videoklipe, diqka me investu shumë, se ka orë kuha me qitë projekte non-stop, sa ma shpesh, kështu që... Se cila projektojnë të kushtushme? Të kushtushme, po, të kushtushme, kështu që... Në ashtë ta kopri atëve që pëthojnë, atin, anë me që farkeri, shë dollë, anë i këni. Unë e Ferrari s'këmë.
As për shesëm se mi pos kjerët e mi, a unë e kësha mori shashtin dhe të klipe. Ata zë zakt në Amerikë që i qesin këtë të kjerë të shtrejta, dhe ato shpia me pishina e me krejtë. Po kohat për artist veton që i qesin, jo vështë hujtë. Po i qesin, po s'ka shumë që i kanë, po i si kanë, e me pos tonin e kësha qitë. Kështu që unë e kerë për momentin s'kom, për në me s'kom kerë, e që atë kë kërezin ma gjetë ndoshok edhe më shumë do i lezeqëm. Edhe që shtu dula me kikirez. Shumë më desë edhe shumë i sinqerë si gjithmonë. Kanë ardhë këgja shumë pytje në të dy Instagramat, që po kom qef me i bo pa tjetër për ty. Sa vite ke ushtru për me ardhë në këtë formë të trupet, ka thonë Alfredi? Alfredit, mi thonë që dy mujë s'kom prek tega në pajisje të palestrës, fitnessit, se i nxonën me punë edhe temperaturat e nalta edhe së mundësh me minajt gati asë me ushqim, asë me kur gjohesh, kështu që jëmë marrë veç me notë. Gjdo ditë notë, bëjt gjatë ditës, edhe nuk këm posë rami, jëmë ka majtë mirë. A verat e kalume, kur s'këm bo fitness, vrejhet mi njerë. Bjen edhe në peshe dhe dokësht edhe ma i lodhën e gjithka. Po, 7 vite, tashtë për 8 vite bon që i ushtrejnë në fitness. Intenzivisht, kështu që nuk është e letë për zhëta ta që pysin ose mendojnë? Jo, 5 njavë, 5 ditë njavë, minimumi është 4 ditë njavë, minajt gati ushqimit edhe me ushtru me personal trainer, sidomos vitin e parë. Se mund është me bëhë ushtrime gabim edhe mu lëndu dhe ka plët që thujnë, o, kërku më ushtru, unë e popa ta diçka për shpinës, po, se ka bëhë gabim e shtë ushtrimin. Qysh Rambo i e? Rambo? Qysh Rambo i e, po pysin. Qysh Rambo i e? Po. Nga Tetova, për shënditje. A ka diçka në i? A, pi Tetovës, është ka qenë një ngjarje vërtet. Një shoki joni, po që ka thonë, cili Rambo i e? Nishi, dyshi, treshi, se njoni që ka bëhë problem. E përshëndesin krejtë të tovën. Qish Rambo i e, më nëzile dzova. E, asë më s'kuptojsh anje, po dhe si qish Rambo i e. Se ka thonë, unë jem Rambo, unë e spagu i këtë në diskotekë. A, kë ka po cili. Edhe pronari ka po cili, e ti nishja, dyshja, treshi, se së është dhish një Rambo. Në gjarja vërtet, dhe vënit e vesh, shpesh do dhe në këto. Robi, sa fmi ki që e fmi pas, po pyt tiki? Fmi ti du shumë, edhe kisha pas qef. Mi pas kushtet, edhe me dhonë zote, do shta 4 fmi. 4? Po, 4 shpia plët fmi është plët jetë. Definitivisht, ta keni kuptu prej Renes, e cila vish po shkon të urrit, po shojnë fotografi edhe video të saj. Qa është? Qysh është ajo? Mirë, mirë. A keni lastru heq, ose apo i mungon në përkrejt të angazhime? Qysh, rizakusht, fmija i parë gjithmon, tipa vetë dje e bon ato e lastran, se jep shumë dashni e krejt, po jo, nuk është është, fati madhë që nuk u lastru, është shumë happy, fmi happy, plët jetë, plët muzikë, plët valzim, në knaqe. Kështë që nuk kemi me lanë vetë, në është ta me një vla, me një motër, vish me konë shnash, gjinia nuk lunë. Ajo, kryesoria, ajo nuk e pëmdoj, po e pës, hajtë, po e di që nuk ka me dalë, se të dytë artista, dytë kanktare, dhe më keni tregu edhe majrët të tjede në ura që ka vesh, ka gjithë edhe për muzikë, dhe mundemi me pa kanktare me një tarni. Aja kështë preferu? Po, se jo. Po di, pa muzikë zdi, a kësha mujtë me jetu. Disa ere ku më thonë edhe qëta është bingo, në kasino dikun në Las Vegas me fitu shumë pare, pa muzikë s'kësha mujtë me jetu, po më marrë me muzikë. Ka plët njështë që e dojnë muzikën edhe e ngojnë, ama me punu, me fitu për muzikës, shumë s'dis... Me artë rene një ditë edhe me të pytë, me thonë, babë, po du një këshilë se po du me hymë botën e muzikës. Pre që kafi duhet më urujtë, pre që kafi duhet me pasë ma kujdetë, cila është këshila e parë që ja këshë dhonë? Së po di, këshila e këshë dhonë për shka do për muzikë, për nëjë zhëndërët muzikës nuk shë mujtë një për zikorë. Së po di, njërën kështu profesionale e këshë mujtë shumë ndihë mua, ma kështu mi dhonë ndë një këshilë tjetër, kështu me qëfar stilës e qëka, që ishte këti qkafit më rujtë.
Trunë zoti. Betët me po, prej kutritët, ajo ndështa. Ose ndështa hiqë asë nuk mirët me muzikën, zhjetë dhe shka tjetër, nuk i djetë. Gjithë se urujmë që me qenë me shëndet, ajo kryesoria. Për ndryshe, unë kom pas qefë me ju pas që dëve në emision, edhe ty edhe Norën bashkë, shkak të Kongës, edhe s'keni qenë moti. Po, Nora dhe ajo super angazhume, që shpoja delë, tash po të pësë edhe na mërcoj pak, me qenë se sështë këto. Oshtë, ko gja problem, se ajo dhe shumicën e koncertëve i ka dhe në Shqipni. E bukur largë është Saranda, e Vlora, e... Po. Ku jenë ato venet atje që mu së më karo me shku atje, asë njerë me performu. E adin ko gja si shpesh mrena mujit, datat, është lodhje, du të më njësë ma herët edhe s'ki shansa më njësë më njërë mas koncertit, kështu që tu e marë prasysh që është 14 vjetë në skenë, ka gja mirë është të umojtë, si me projekte, si me punë, si me data. Po ja arrim gjitha, po, është punëtore, ka punu edhe hala punën, edhe gjdo sen që e donë edhe investonë edhe punën, shpërblehet. Definitivisht, po. Për ndryshe, unë e di që nuk bëhet fjallë për pjesën e pushimeve, se këta dy muj se cili të angazhum, po, a e keni plan në një pushim, në event që s'keni qenë ma herët, ose a keni vendosë, a keni bu fjallë, pak të... Në është ta për hatër të rene, që është e vogël dhe ka nevoj, pak uj detit e zërana, zali, e që apo dionën se pësaj për këtë me e rënuft. Televizionin ishte ne, edhe dimnit, edhe një qeshor. Keni kry pushimet. Keni kry pushimet, o ne, që kepo në pysi një rezit, po ka qenë ko gjanë zetë edhe ditën që shtu në pishin, po atë bazën e ku marë prej... Prej gjirimeve. Prej gjirimeve që i patëm në qeshor. Ka qenë një prej emisioneve shumë të komentume që është bo gjatë verës, edhe prej që atëherës kemi pas asë një intervjist, asë kur gjo. Që argumente ke marë ti? Shumë të mira. Shumë të mira, edhe për herës të parë edhe për herën e dytë. Na shta e kemi të pru pak me do hajgare, më të zemë, për që ashtu në kur gjusë ka qenë falcë. Si une, si kolekte me Fatosi, që po di une, Gjevdeti, kemi qenë pak ma ashtu, po na kanë kuptu kretë kush ka qenë atë në ekipe dhe na imi edhe Mihria, që ta pak ma të vjetër edhe. Po na që ashtu jemi, kur gjusë së bojmë falcë, kështu që kemi kalu shumë mirë dhe komendit kanë qenë shumë mira. Definitivisht ka qenë një prej emisioneve shumë të komentume dhe pësa mirin kërë po ata jove në kalu ma përmendi hajte për ta po bërë në prap diska që është të shkojmë edhe këtëherë. Ta shmbetet me po. Rube, dhe që halon s'ka përfundu kanë metë edhe disat tjera. Po. Tregon pak, e di që në muzikën populore, mirë po këto kongë të tuja kër i këndon, kryesisht e vrejnë edhe prej njerës dhe prej publiku cila është ajo që mas shumë t'ju ka pëlqy. Që që në reagimet prej kongëve të mam tujat? Po. Normal që në për diskoteka pi këndoj. Po unë për këndoj edhe në disa lokali kështu pak që në matë vogla, shumë në marun pub, në bab club në Prishtinë. Po. Në sezon të verës, normal ku ka shumë grbeqarë që po vinë edhe nuk... Po bënoj, po ka shumë punë. Edhe në Prishtinë, 5-6 lokale në muzikë që punojnë edhe krejtë kanë pas punë edhe kanë kalu mirë, kështu që në ato vende, po fillojnë prej orës një e gjysë, unë i kom pak kongë ma të leta, ma jo të shpeta ritmike, edhe së më karami kënu në këto vende. A kështu në diskotekë normal që i këndoj ma spari, 3-4 kongë të mija, edhe ma ndej vazhdoj me live, po mirë pritën ajo koveri për ty pritët mirë, edhe sa fjallë këto që e qita një para projektit menorën që e patëm. Po, po pëlqenë, që du mos edhe ajo e para që ka qenë si përponim ajo mija, ajo normal që i pritët një, se ka qenë edhe konga e me para, gjithë mu ma bojnë, e, na e narë për kongën tonë me ngutis me kënën. Unë ato e kom pjesë të repertuarit, kështu live e kënën. Kështu që... Disa pripytjeve tjera që ka nërë këtu, a me ndonë dë njëherë me ndru zhanrin edhe me i fut stilit latin, ose hip-hop? Jo, e kom punu një kod gjatë muzikën populore, edhepse si muzicien të më karo me shumë kanktarë dhe kanktarët muzikës lehtë me punu vite 94-95 në për si
lokale, pak më restorana më të vegjel, edhe një shumë mirë muzikën e vjetër Shqipe, edhe muzikën e leht, edhe më pëlqen shumë, po gjeneratat kanë ndru, ajo është mirë me pas bagaj pjesë të repertorit në qasi kong, nesër mas nesë për dasma, barët ku qëllon, edhe pse jo mi ditë ato dhe mi këndu, po me ndru zhonrin, asë njerë. Latino, po ka bolë që si Despacito, sa të dush për qesin ata, ata e bojnë mas mirëti, si mishtina latincat mirot shiftelis. Ska nevoj, kanë ata gitarët ato, i kanë ato, kështë që së bëm një hi, kërkujna në hak. Në hak. Rubi, përmendin në fillim, the që është bu një treg, që është fakt që se cili edhe po i bën konkurencë në shta kongës dhe vetë, që të shumë është shtu numri i kongëve edhe prej artistëve, po edhe artistët janë shtu, emrat e rritë paktën në këtë estradë muzikore. Qysh po duket ty, apo ka veç emra, apo ka kongët mira, apo ka artistë të mirë? Ka artistë mirë, ka kongët mira, i thëmë që tash edhe u kuptu edhe u murë vesh që kongët e disa prej artistav tonë po ndigjohën edhe jashtë edhe bojnë njerës kështu snepa e i qesin në Instagram e në Qapodion e në Facebook a i qesin zëzaku të e këndu kongën e Norës dhe Gjikës e kështu një ushtari Amerikan këtu në Kosovë që është po mduket e pashe kështu ja këshim bori post të ta dhe Gjiko dhe Nora këtu me thonë që këtë Shqip Bëllë e kënejke, ere po vatë ke pjesën e Gjikos, adën edhe ma një pak refrenin. Po pëlqehen gjithkon edhe ka shumë talenta, jove që në muzik, u paku në fundit, edhe në sport, edhe në muzik, talenta shumë. Konkurenca është e madhe, normal që po qesin kong non-stop, se dush me qitë kong se hargjosh edhe të munaj tjetëri, konkurenca është e mirë se që ti me punu, Po, të thashën hip-hop, R&B, ka shumë, edhe po dalin non-stop. Prej Ferizajt e pika qanikut e prej, për para që të në Prishtin, jënë ditë ku shënkon ato grupet, që ta është kitë për gjithkajt, edhe talenta tri, populores, jënë plak disa, dhe kanë fillu me dalë kanktar tri, shumë ka talenta dhe populores, po përget që përfutën minjer dasmave, edhe nuk po investojnë. Në videoklipe, në kongë, në albume, edhe janë të knaqën me përfitimet që i kam prej dasmave dhe s'podojnë ata mu futë, kështu mu bo emna. A ki ndo një favorit prej këtë në artistave tri, ose që ka ndalë, ose ndo një kongë, s'ka lidhje nësë është artist tiri, një kongë këtë verë që t'ka pëlqyë dhe ki ndo gju pak ma shpesh, që me ndonë që mundemi me thunë që hiti vera, se cila do që pëdel pëthuet hiti verës, Hitit vrejet minjerë, djetë minjerë, si talëshojnë DJ-at, si të ndëgjohet në për makina, në për kere, në për diskoteka, në për lokale, ajo është hit, vetë vetë ju bëtë hit. Kështu që ka posë shumë kongë të mira, po djetë, Ledri, Gjiko, Mike, Capital T, me do përpunime, me do remake, me që po djune, me do ideja shumë të mira. Edhe është që të qëdiqme se Hatigja është kongë shumë e vjetër edhe ka këndu një kangëtare shumë e vjetër edhe të rinia nuk ju ka ra shumë e nguat kongë. Po sa shpet e kanë marë edhe u bo hit edhe e kanë bo mirë, e kanë përpunu qaqë mirë. Kështu që qatojën disa kongë që jënë silë si vjetë verës edhe po qesin non-stop. Unë e du muzikën, qëfar do muzike, me konveç me konë e farë gabimi shumë i madhë në nota, në harmoni, në akorde, që kësha thonë që ka kanë bo kështu, se kështu se konë problem që farë do kongë e me ngu. Shumë pytje ka kur është konga tjetër, kur pa me dojlë konga tjetër, kështu që ka diqka konkreta, është gati, a ke njësë me punu diqka? Kom njësë me punu diqka, gati s'ka, në fund shtatorit besoj që dalë edhe me një kongë, ja bashkonim, ja vetë, edhe fillimi tëtorit me një album Me qëtë program që jem të e kënu ku të që përshkej live, edhe diqka të shtume, po du me bo një orë, një CD, një CD kështume, edhe dela e në shqitje, jo me nëjë falë shmimi që shpërshkojnë gjithë kënë, po e marrin njështë të shtinë në makinë, se s'po din që ka po kënajnë.
që këto janë materia që kemi me i pas shumë shpejt, për ndryshe për du me undalë pak para për fundimin të saj bizete, me diskutu se pa di shumë këto portalet janë bu qatë shpesh lojme dhe shpeshere lojme ju të vërteta, për gjithë se shkryet edhe është shkryit një aftë shumë për... Pa më ndoj për ndjenjën e të buëmit Ogjë që je bu, prej djallit që lindi tuna me Patrisin. Është për folë, jo u takuna, jo e ka pafmi, unë Roberti, jo Nora, jo tuna, qka ka në këtë mes, apo janë vetëm... Po, është pune gazetarve, është pune juja, me e me shtrukë si pytje, edhe normal që na qesim fotografi për për punë, kjo është punë biznesi, është biznes, kjo një Instagram që e postën një fotografi ti, një make-up tonin që shetë dokë, se ti dush më dokë mirë për fazat e tu, edhe studio ku je dikon e qetë një Insta, Snapa që e në to, me të po që ti po punën e po bëndi qka, edhe na rolë e qesim edhe Rene e qesim kështu fotografia din dikon adin, ndoshta kështë ta kanë po dikon bashkunin, kjo sezonet, për mënej para sezonës, nuk kemi ko për kur gjëheq. Shumë rallë shihemi edhe me print. Po. Edhe Patrici dhe Tuna kanë najtë shumë në shkup, pasi që lindi, kanë najtë në shkup, disa kanë regullu dhe dokumenta, se anë edhe kështu që njerë jemi po krejtë. Edhe pjani i shola me jetë gjatë, edhe rritët pak, se në të fillim sështë njerë edhe mi u shku, kur është bebë shumë e vogël, aty mi... E di që Rene, kërë ka po, ju doke si kukullë dhe keme kapa, dhe ne, që shtut. Okej, unë shpresaj që të shkoj mirë kjo sezon mas parit, jeni gjithë familja me shëndet, dhe kemi mu po besoj me njëherë masi që ti lanson kripto projekte të reja, që i më nduve shumë suksese dhe falim dire që kje sonte. Para se da përmëbyllim, ti të regaj që tatuja ti kom original, se i shkon një pytje. Po, ku me ditë në videoklip, që shka qena e efekte e montimi i intermedjes? Po, keni pytje ajo në të vërteta. Ajo në të vërteta, po. Se ka dole aty, që shna të regaj këj kameramoni i jonë, që pas qyre, kam përdore dhe që kjo tatuju ka dole në dorë djathë. Shtu që s'kan faja ta që kan menu, mu s'kan menu që i kom nasi bluza që i veshën me tatuja. Okej, edhe këto e sërë, më falimderit edhe njërë, Robi. Shumë për përmbyllim me Margarito në kongën e fundit të Robert Berishës. Ljarë të je, fry me marë zdi.